Një shoku im i ngushtë, si ka thënë mbi shoku që kemi qenë kështu, të pandash, më thotë, kam parë një vajzë shumë të mirë për ty, tha, është vajza e profesorit tonë, ne na donte në mënyrë të jashtëzakonshme profesori. Skënderin e takonim në bibliotekë, na ipte kafen, nuk na linte kur të paguanim. Edhe, po thash, ta shikojmë, kishte edhe një motë, edhe një shoqe Lizën, shoqe shumë të ngushtë që punonte me ne në fakultet, po na dukesh në kalamaj, shumë dukesh. Se ju keni një diferencë. Diferenca ishte 13 vjet, edhe kur shkuam për të atakuar, ata nuk, do të thotë, ishte një organizim i disë Lizës dhe Kasemit, dhe kur e pash, tash natyrisht më pëlqeu, po më duk shumë e vogël. Nuk e kishit parë asnjëherë më parë? Asnjëherë. Por ajo më kishte parë, më tha se më kishte parë kur shkoja në autobus në kinostudio, po përgatisja një dokumentar për arkeologjinë. Edhe tha, kur të pash, ashtu si, kështu një qikë si që kam qenë sportiv edhe... Mashkull shumë sharman. Edhe më thatë... Kemi foto të kohës. Edhe kujtova se ishe në regjizor, thatë. Ajo më kështë pa, unë se kështë pa. Edhe kur unë dam, i thash Kasemit, o që me ndonë se jam ne pedofil, thash martohem me kalamaj, jo më rëta nuk është kalama, është në vitin e parë të fakultetit. Edhe kështu që fillohë një njofje dhe mund të them që ajo të rënit në dashuri, në duket sikur është një fjalë do si do, po ndodhi pikrisht ajo që rash në dashuri me Linën dhe nuk që në atë kohë mendoj që vetëm është ftuar, nuk është ajo që thonë që dashuria... Konsumohet.